Njoni i shkon çu peshë edhe thot, kom qef mu tesh në sherr të grus. Edhe del hajt nëpër do katuna, nej, knej, kur shkon te një shpi, thret aty, po burrat s'ishin konë, ishin konë tu prashit n'arë. Edhe del një gru. Ha, thot, ça të ka qitë puna, vallaj, thot, unë jam, jam tu lypë, thot, sherr të grus. Ajo si bën zo, veç vetë me veten, me mene, thot, hajt se sherr të grus ki me gjetë. Edhe, thot, veç jam untu, në mujsh me bo pak bukë. Ajo edhe ja pshesh një sahan, pshesh, e ja qet me hongër. Nata del gruja në oborr e bërtet aj ku ku mulni. Ata mashkujt s'ishin konë tu prashit n'arë, të ngasin aj me shytni, kur afrohen aty në oborr, Me këqyrë çka o bo tash, çka krisi. Ajo gruja tash, apet dojke me pshtu, për mos me myt ata qyk shati. Tha vallaj, tha erë që ky udhëtar, tha i shkon untu, tha e, ja pshesha do pshesh, po i met psheshi në fyt, e deshti me plas e për qata bërtita e ju thirra. Ha, nejse, u kthyn ata n'arë atje, shku në prashit, Edhe pja bon tash ajo gruja, a pe sheh tha që ken ka të mysin, tha po vëlla, tha një qu tha shko pej shpije e mos lyp mo kurrë sherr të grus.